Hapim pjesën e dytë programit Mirë se vjen dhe jemi në kuzhinën tonë bashkë me Shef Klevisin për të cilë të kjo sot një recetë e cila do t'jetë shumë e shishme dhe në vimësi të gjithjavës se ne kemi gatuar me bazë peshku, kështu do t'jetë edhe kjo e sot. Mi amirë mëgjes Klevis. Mëgjes Iva. Qëfar do t'gatuajmë sot? Atëherë për sot kemi një fileto salmoni me brokull dhe me karotë. Fileto salmoni me brokoli dhe karot. Mirëmëngjes, mirëmëngjes të dashur miq, mirë se erdhët prapë në Radio Televizionin Shqiptar këtu ku gatuhet me ushqime peshku të freskëta nga xhangolli. Po po, po ngrije pak zërin. E kaj zakam, vetëm pikë fare. Tani po, je shumë mirë. Si je shef? Mirë gjithsulo. Si kalove i dashur? Pak smur, po. Pse smur, pse? Me grip. Është viroze keqe shumë. Nuk qohesh dot nga gjumi, është merr i madh po them. Si të dukë përzgjedhja e recetës sot? Dëgjoj unë vdes për salmon. Ta them publikisht. Si ti je kritizeri kryesor. Muat ma japësh e haje edhe kështu live aty direkte. Pa gjë fare, jo më si do e bëj shefi. Mirë, komplimente shef. Ne do ta gatuajmë sot dhe do të kesh mundësi ta shijosh me produktet të cilat i kemi marrë tek supermarket Xhangolli, të cilin dua ta falenderoj, blini mirë dhe paguani lirë tek supermarket Xhangolli. Do të nisim me përgatitjen e recetës, Klevis? Po, do të fillojmë me përgatitjen e recetës. Për këtë recetë na duhet 150 g salmon, 100 g brokull dhe 50 g karot, vaj, krip, verë e bardhë dhe piper i zi. Shumë mirë. Plus erëzat e njoma. Atëherë vazhdojmë me recetën. Në një tigan, do të hedhim vaj ulliri. Pak piper i zi. I vushi, a? Për uthull nuk e nevoj se e ke bluzën gjur uthull e kështu që i hidhi një mëngë. Në rego. Në rego. Ja, në gjur. Në vaj bët gati. Marinoj? Marinoj pak salmonin me krip. Ja, si ngjyrë salmoni e bërë sot. Për të zi. Po që këtë drejt. Vendosim salmonin në të gjërë. Të skuqet, a? Që të skuqet. Pa. Unë duhet falenderoj supermarket Xhangollin që mundëson produktet e kuzhinës sonë, produktet me të cilat ne gatuajmë. Nëse ju doni të bëhe një pjesë e supermarket Xhangollit, a i ndodhet në 7 pika në të gjithë krye qytetin, është tek stacioni i trenit, tek rruga Siri Kodra, tek liqeni i Thatë, pra në gjukatës rrethit Tiran, tek hipoteka, tek zogu i zi dhe tek rruga Naim Frashëri. Tek supermarket Xhangolli mund të gjeni oferta nga më të ndryshme dhe nëse ju jeni klienti supermarket Xhangollit, që do të thotë keni një kartë klienti dhe keni 2000 pikë në të, ju përfitoni 20.000 lekë të vjetra produkte falas, por nëse nuk e keni ende këtë kartën e klientit, mund të drejtoheni pranë kasave të supermarket Xhangollit dhe të pajisni me një kartë klienti. Kur të plotësoni 2000 pikë, i përfitoni më pas ato 20.000 lekë të vjetra produkte falas. Por gjithashtu, keni dhe oferta të ndryshme, pavarësisht që nuk kemi më në sezon festash. Ofertat e ndryshme e shoqërojnë çdo ditë supermarket Xhangolli. Ndaj unë falenderoj shumë për bashkëpunimin që kam me programin Mirë se vjen për të realizuar rubrikën e kuzhinës. Atëherë Iva, filetën e peshkut do ta kthejmë në krahun tjetër. Dhe ndërkohë, i shtojmë brokullin. Tam. Dhe karotën, a? Dhe karotën. Brokulli duhet me lule të mëdhaja. Me lule të mëdhaja? Me lule të mëdhaja. Për çfarë arsye apo qoftë edhe për dekor pjate? Qoftë edhe për dekor pjate. Po qoftë dhe mos zbutet shumë. Shtojmë dhe karotën. Karotën. Karotën të zapresim. Salmoni një jetë gjithashtu edhe për vlerat të shqimore që ka, është po, mbreti i peshkut. Sa herë këshillohet konsumohet, Klevis? Peshku këshillohet të konsumohet dy herë në javë. Dy herë në javë. Shtëm dhe karotën. Në shoqatën e ushqimit dëmirqenje, zakonisht, keni ndo një kurikull të, apo program të veçantë, në sakt që një të gjithë ata që vinë dhe drejtohen edhe në institutin Art & Food, për të gjitha vlerat të shqimore që produktet kanë? Po. Dhe të thënë, marrin informacion lidhje dhe me këtë pjesë, sepse është edhe kjo shumë e domosdoshme në mënyrë të tillë për të realizuar një recetë të mirë, të shishme, të shëndetshme mbi të gjitha. Po, madje pedagogët e Art & Food janë në një zbulim të ushqimit në lidhje me grupin e gjallë. Tip dietiku dhe në lidhje me grupin e gjallë që të bën mirë apo nuk
e pranon se je alergjik apo. Me të thënë po kombinojnë receta të tilla që ndihmojnë këtë ndihmojnë në shëndetin e njeriut. E njeriut. Atëherë ishte mbyrën e bardhë. Pak kryp. Prap kryp. Pak kryp e kërëzi. Mos e bësh shumë pikante se nuk të ta ha dot. Dhe e mbulojmë me një gapak. Ne tani do gatuajmë si gatuajt i vaj. Ha nuk e ha ati është problem tjetër pasaj. Gje problem ke vetja, kemi dhënë. Po çfarë ke more? Po jo pra tani. Po me qëse këtu do e provoj unë për këtë të thash. Pastaj piperit i e di shumë mirë që është në varsit individit. Mund të hidhet në varsit personave që duan ta konsumojnë apo jo. Është vërtet apo jo, Klevis? Piperi dhe kripa. Është në varsit të dëshirës. E shikon. Sulo. Urdhra. Ku humb? Nuk humbu. Nuk humbu fare. Po po meditoja. Po të thoja pra që dëgjon Klevisin që thotë edhe kripa dhe piperi nuk duhet jenë, domethënë në varësi të personave që e pëlqejnë, duhet kush e pëlqen le t'i hedhë, kush nuk e pëlqen të mos i hedhë. Po jo më shef Klevi jo, po po. Tani mirë nuk të bën, e dim ne. Po kisha qep. Që shumë konsumi kripës nuk të bën mirë, po. Iva. Utra. Ose do flasim të dy, ose do flasësh dhe ti për mua. Ideja ishte këto. Thashë inshallah nuk po e ha me piper ta haj unë, kjo e kisha logjikën, no, kaq e kisha. Prap dësha ke që jedëm atë? Absolutisht, jo, pa, për ty japë të gjitha unë. Unë e japë dhe kuzhinën për ty. Do të kontrollojmë filetën e peshkut. Është bërë? Do dhe pak. Si e kontrollojmë, apo e shojmë pak shtu për si brëndshme? Për si brëndshme. E të shajnë pak, e të smajnë pak të dhe. Kuptohet, a? Kuptohet. Sulot, i sa herë një javë konsumon peshk? Dy herë në muaj, një herë në muaj. Shiko, të pjesë sa imon... Në javë, në javë? E, në javë, jo, në javë. Biles ka dhe kalojnë edhe shumë javë që nuk konsumoj. Të them të drejtën. Mirë, mirë, njësoj kjunë kemi po. E, i përkas shtresës, po të aqohen të mesme me pak, quet. E mesme me pak. Si shoku Xhemal. Tamam, si shoku Xhemal, edhe unë. Të blej salmon ti Iva, e di si më duket se kur do blej shtëpi, duhet marrësh një kredi. Nuk e kisha vetëm për salmonin, e kisha për peshkun përgjithësi. E, se peshkun përgjithësi është i lirë, eh? Po frutat. Kur do i haj për para, jemi dhe familje madhe, mo Iva, jemi 30 vjetë. Nuk e faj, nuk e faj. Do të shtojmë pak majdanos dhe kover. Tam. Urdhro, edhe majdanos, hajde blej edhe majdanos tani. A ty ke shpia e një anit, hajt mirë të mdrejtën, po. Qa ti përsh kur nuk të ftojt? Po ti ftoj një herë ti që të ftoj dhe ajo ty. E kam ftuar, më ka ardhur e disa herë. Ka ardhur, ka pirë, ka ikur. E kontrollojmë. Faleminderit, më jeni. E të gjova zërin të ndë largët. Këshu të do dhe pak. Më tua, qa do të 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 Nuk në lëk levi. Do të ruaj butësine dhe. Ta më thuaj tani, qëfar do t'i që t'gatuaj unë? Dua një pena arabiata, moj. Pena arabiata, apo atere do vige me gjithë Ivën. A, të vi me gjithë Ivën? Po, Iva vdes. Unë do s'jel kekon. A, shëf Iva do me kekon. A, ku ka si keku Ivës? Ne mërëmi me dekorin e pjatës. Mendoj që... Po, po, shëf, na falj. Na falj, shëf, se ne dhe utojmi, se jemi si familje dhe këtu edhe utojmi. Edhe zihemi edhe u tonë. Të fali, të fali. E afrojmë pak më kështu klev, sepse është del nga kuadri për se dhe është pa mundur për të kuadratuar. Jemi? Jemi drejt për fundimit. Ta. Duket sepse dhe salca është lidhur. Atyre, e eqim tiganin e zjarit. Dhe fillojmë e perimet. E vendosëm perimet. Perimet mund t'i vendosim si pas dëshirës. Shëqyrohet kjo pjatë me? Vetë barë. Vetë të barë.
dekori mund të jetë i thjeshtë. Dhe e mira është çdo lloj produkti që përdoret në dekor të jetë i ngrënshëm. I ngrënshëm. Tani vendosim filetën e salmonit. Si do duket i va? Me zi po pres ta provoj. Shikoj, e thjesht, ë? Është dhe thjesht dhe e mirë. Jo, shumë e thjesht, është vërtet edhe kërkon edhe pak produkte për të realizuar. Edhe pak minuta, ka shumë rëndësi kjo. Edhe në vend të salmonit mund të jetë çfarëdo lloj peshku tjetër, besoj? Po, po. S'për bën problem. Nuk ka. Ja një femër për shembull VIP si puna jote, kështu në majat e suksesit, që nuk ka kohë të gatuaj me orë të gjata, të jetë një ambient, domethënë kështu shtëpie. Mund t'i bëj bashortit një dhuratë e bukur, kështu një salmon. Ti je shumë ironik. Absolutisht jo. Katastrofën e pjatës. Absolutisht jo. Sepse ti e di që unë kam me shumë dëshirë gatimin, edhe i gjej gjithmonë kohën. Lere, kekun e bën të mirë, atë e di. Kekun e qan. Po tani edhe njerëzit do han për ditë kek. Ta provoj? Ta provosh patjetër. Pastroj lëkurën i vë, lëkurën e barë. Iva ka një jetë që e hami gjithë lëkurë me qa po kuptoj unë. Dhe dua shumë të thekur që ta dishti Sula. Në ato pak raste që e hape e shkunur. Si puna ime. Mbaj e mën... di që nuk të bën mirë, e kam shumë të qartë. Shef, shef Klevi, mbaj mënë kur hëngra vjetë një peshkë. Sa më ka shijuar më një kocë. O, bo, bo, vjetë e kam grënë për herë të fundit. Ha mu Iva, që pati që hutove fare, të rra tensionin? Jo, dua, i kisha arrua shien. Dua ta provoj prap. Prap? E, po nuk gopet njëri u me gjerat e mira. Shumë e shishme, Sule është shumë e mirë, është shumë e shishme dhe brënda është shumë e butë. Unë mendoja se do t'ishte pak më krokante për shijet e mia, për shëmbut, po kam përshpje që salmoni vetë vetë ju që ndronë kështu i butë dhe shumë shumë i mirë. Ta marrë dhe një karotë, nuk të vjek. Sepse salca që ka vendosur Klevisi të lidhë perimet dhe salmonin, që realizuar me verë të barë, që nga gjithashtu shumë e shishme dhe jep një shije shumë të mirë. Në vend të salmonit, për të gjithë ju që nuk keni mundësi, për të gjithë avisat që duan të gatuan, për s'kanë mundësi për të blerë salmon, sepse kushtone dhe disi më shtrejnë se sa llojet e tjerë të peshqve, mund të zgjidhni një peshqë të çfarëdoshëm, mjaftojnë që të keni brokoli dhe karrota, me pak verë të bardhë për ta shuar dhe është shumë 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 e shishme dhe shumë e lehtë për të realizuar. Un pak a shumë i thash edhe të gjithë përbërësit, Klevis, ëh? Po, po. Të falenderoj shumë për recetën sot. Të lumshin duart. Nesër do të kemi një recetë tjetër, besoj, sërish me bazë. Do të kemi një recetë tjetër me bazë pule. Pule. Do ta ndryshojmë nesër, mirë. Jemi edhe pranë fundjavës, që ju japim edhe të tjera ide. Falenderoj Supermarket Xhangollin që mundson realizimin e kuzhinës son. Falenderoj gjithashtu dhe shoqatën e ushqimit dhe mirëqenies që bën të mundur ardhjen e shefave të tyre të kuzhinës këtu në kuzhinën e programit Mirë se vjen. Ne do të ndahemi me retro muzik, do të takohemi pas pak në studion 3.